Ilir Metaj, pro, dhe Ilir Metaj, pro. Me zedin e Ilir Metës në 28 pril si presidenti Republikës, me njëherë vëmendja u përshëndrua të egzonja e parë, atë koshto e pyetja nëse bashkëshortja e presidentit mund ishte deputete e një partije politike të kësa vetë kreu i shtetit ka si funksion kushtetues të qënit mi palët. Por situata u bëmë interesante këtë të mërkur kur krye madhi u zjodh kryetare e lësëjis, pra zonja e parë do tjetë u dhejse e një prej partive opozitare, dërsa bashkëshorti saj, presidenti Meta, do të duhet të gjykoj me ftotësi dhe pansi luftën politike me skryetare së lësëis Monikës dhe kryeministrit të vendit Ramës. A të ditë kur Meta u zjotë president, krye tha se nuk ishte gati të silej si zonje partë, dhe të ushtronë të këtë detyrë. Zoja parë nuk eksiston në kushtetutën e Shqipëris, kështu që më së shqetsoni se Shqipëria nuk është një vënda që pasur sa të krejë institucionë të tila. Kërmali. Unë jam deputete ku vendit Republikës Shqipëris është e vërtet se zonje parë nuk është status kushtetues, por protokolli i shtetit ka një kapitull të veçant për rolin e saj si bashkëshorte e presidentit. Bashkëshorte e presidentit të Republikës gëzon statusin zonja e parë e vendit. Në ceremonit ku merë pjesë vetë me presidentin, zonja e parë qëndronë në të djathë të ti. Në ceremonit e nderit ku eksekutojnë himnet komtare, qëndronë së bashku me zonjën e parë mike, tre hapa pas të dy presidentve. Në mjedise pritje është formale në rastet kur ka një tëftuar nderi, presidenti e cëni pari së bashku me bashkëshorten e tëftuarit të nderit, dërsa zonja e parë shoqëron tëftuarin e nderit dhe hyun e dyta pas presidentit. Zonja e parë shoqëron presidentin e Republikës në vizita shtetërore i ashtë vendit, bën vetë vizita në cilësin e zonjës së parë, je pritje, organizon publikisht dhe privatisht, ceremonit të ndryshme me karakter shoqëror humanitar e patriotik. Ban lidhje me zonjat e para të vendeve të tjera, por nuk mund marë pjesë në punën dhe takimet zyrtare të presidentit të Republikës thot protokolli. Por a do të luaj kremadhi këtë rol, me statusin e kryetare së një partia opozitare do tjetë e vështirë, por protokolli ndalon zvencimin e saj. Maksimumi a i thot se, kur presidenti është i pamartuar, ose i ve, që kuj nuk është rasti me tës, një prej familjarve mund të ashoqëroj atë në vizita zyrtare, por pa statusin e zonjës së parë.